Jemi sot këtë dalje publike për të ndarë me ju rezultatet e kontrollit për operatorët e sistemit me shumicë në vend që importojnë, tregtojnë apo prodhojnë karburante dhe gaz të gatshëm për konsum. Zbatim planit operacional për kontrollin e produkteve energjetike, Departamenti Analizave dhe Posteriorit, Drejtorinë e Përgjithshme Doganave, ka kryer kontrole për 8 magazina të tjera për karburantet me vendodhjen Porto Romano, Lezh dhe Vlorë. Gjithashtu ka kontrolluar edhe 4 magazina për produktin gaz i lëngshëm natyror me vendodhjen në Vlorë dhe Porto Romano, se ka kontrolluar edhe 3 rafinerit e përpunimit naftës bruto në Fier, Balzë e Elbasan. Kontrolli u kryer për periudhën 2018 deri në gusht 2019 dhe konsistoi në krasimin e dhënave të sistemit informatik doganor, matjeve fizike të vitit 2018, krasimit me matjet fizike të bëra nga grupi i kontrollit gjatë momentit kontrollit, duke shtruar dhe marrë në konsiderat veprimet doganore të periudhës në kontroll. Gjithashtu janë përllogaritur dhe firrat natyrore dhe teknike të njohura sipas bazës ligjore në fuqi. Në përfundim të procesit, për çdo operator që ka rezultuar me sasi të munguara, janë llogaritur detyrime doganore dhe janë aplikuar gjithashtu dhe sanksionet përkatëse sipas kodit doganor dhe ligjit për akcizat. Si rezultat i këtij procesi, kanë rezultuar me mangësi nga gjendja e deklaruar të gjithë operatorët që operojnë me karburant në magazinat e lira, një operator që operon me gazin natyral të lëngshëm, si dhe një rafineri prodhimi. Më konkretisht, emrat e kompanive janë si më poshtë: Royal Trade Company Sha, Porto Romano Oil Sha, Kastrati Sha, Gen Claudis Sha, Europetrol Sha, Volumnes Petrol Sha, La Petrolifera Italo-Albanese Sha, Mare Oil Sha dhe Tosk Energy Sha. Në total nga gjithë procesi kontrollit rezultuan diferenca për rreth 752.000 litra karburant dhe rreth 77.500 litra gaz. Në total detyrimi i munguar për këto sasi është rreth 129 milion lek apo parafërsisht 1.06 milion euro. Jemi të ndërgjeshëm se lufta ndaj formalitetit kërkon dhe analizimin dhe evidentimin e faktorëve të brendshëm që kanë ndikuar në zhvillimin e këtij fenomeni, si dhe marrjen e masave përkatëse. Gjithashtu ka nisur procesi nxjerrjes përgjegjësive për çdo individ apo strukturë brenda doganës. Për sa më sipër, bazuar në mangësitë e rezultatit të kontrollit, aktualisht janë liruar nga detyra apo janë thirrur në komision disiplinor 14 doganierë. Përfitojnë nga rasti të rikujtoj që ky nuk është një aksion i kufizuar në kohë, por një plan operacional veprimi i vazhdueshëm me objektiv të qartë. Asnjë kompromis ndaj informalitetit dhe ndaj çdo operatori që rezultoi me parregullsi. Synimi vetëm është mbrojtja e biznesit të rregullt dhe konsumatorëve, duke garantuar që barra fiskale ndahet në mënyrë të barabartë nga të gjithë bizneset dhe taksat e mbledhura shkojnë për shërbime dhe investime për qytetarët.